Temperatura e lartë që kaloi në ditët e para të lindjes i ka kushtuar qëndrimin në këtë karrige me rota prej 12 vitesh. Mentor Hysej nuk ka mundur kur të ecë, familja e tij jeton në kushte të vështira në një banesë të amortizuar në fshatin në Radhim të Vlorës. Unë jam munduar si prind ta çoj në kopësht, ta çoj në shkollë, te PLM-ja, për vite me radhë, në krah, gjë që janë shumë dëshmitar edhe Vlorës edhe mësuesat atje, por që ai me shenja më bën mua që ta kuptoj se çfarë i nevojitet ose çfarë do. Të ardhurat e vetme vinë nga kempi mentorit, por ato nuk mjaftojnë as për medikamente. Disa ka që i merë me rimbursim, disa të tjerat nuk kemi rimbursojnë. Ilaçet që së morët gjatë muajt nuk është se rimbursojnë as edhe një gjë. Vetëm një antibiotik bën 19.000 lekë. Nëna e tij kërkon një shtëpi në qytet për të qenë pranë institucioneve që ofrojnë shërbim për djalin. Unë në fakt do doja që një shtëpi në Vlorë afër shkollës PLM se ka dhe kopshe për të çuar vajzën. Se ja i ku behari herdi shtatori përsëri për të vajtur në shkollë. Rrugën për në institucionet e kujdesi, Dylbi Hysej e përshkon me këtë karrocë me rota, por ardhja e verës dhe temperaturat e larta vështirësojnë gjendjen shëndetësore të të birit.